si që shoh asociacioni, nuk mendoj se do të sjell jetë më të mirë të qytetarëve në veri apo shoqërisë në përgjithësi. Mund t'ju them se qytetarët edhe nuk e din se çfarë nën kupton asociacioni, sepse për gjatë këtyre 10 vjetëve. Atëherë nëse them se mendimi im është që për këtë asociacion flitej më shumë në Prishtinë se sa në Leposaveç apo Zubin Potok, atëherë qëndron. Më shumë frikë ka nga mediat që e sjellin në Prishtinë se sa që për përfitime flitej në veri. Ashtu, keni të drejtë. Do të ishte mirë që dikush ta bëjë ndonjë anketë me qytetarët në veri, sepse unë ju them se ata nuk e kanë idenë çfarë nënkupton asociacioni, përpos që do ta keni një kuvend. Por si të keni kuvend nëse nuk keni një farë pushteti ekzekutiv? Nuk di për çfarë mund të shërbej kjo. Personalisht, e sho se kjo është ide liste serbe, do të ishte thjesht një instrument që ne serbe do të na mohon të disa të drejta në veri. Njëjtë do të ishte grumbullim i një mendimi politik që kishim në periudhë të shkuar, spaku për mua, asociacioni i komunave me shumicë serbe, si çdo që të mendohej, është fakt që do të shërbente për kontrollimin e jetëve të qytetarëve në veri dhe unë në këtë nuk shoh asgjë pozitive. Njëkohësisht po flasim për obligim ndërkombëtar të Republikës së Kosovës, tashmë tre herë të konfirmuar në 2013, 2015, 2023. Atëherë, nga perspektiva e qeverisë, si duket kjo dhe a ekziston diçka që qeveria e Kosovës mund t'ju ofroj qytetarëve e që deri më tani është menduar si zgjidhje e vetme, nëse themelohet. T'ju them, ne nuk e dim se çka nënkupton kjo, çfarë statusi ka, mund të komentojmë për diçka, si kurse pjesëtarët e bashkësisë ndërkombëtare nuk kanë qëndrim të qartë se çfarë kompetenca do të kishte asociacioni, me çka do të merrej. Për mua është krejtësisht bisede pa kuptim të flasim për diçka që deri më tani zyrtarisht asnjëherë përpos një dokument më herë që ka dolë, një shefi policisë nëse zgaboj që jepte ideja se si do të dukej kjo, po ishte emrimi i komandantit që precizohej në marrëveshje të Brukselit, por pas kësaj qëndronte lista serbe. E ata lista serbe asnjëherë nuk grumbulluan qytetarët, ju shpjegonin se çfarë nënkuptojnë asociacioni dhe çfarë përfitimeve do të kishin qytetarët. T'ju them se askush në veri të Kosovës nuk di asgjë për këtë. Dhe si të arrihet deri tek qytetarët, si t'ju shpjegohet deri më tani flisnin për potencialin e partive të tjera të mundshme politike për Stojanovićin, Jablanovićin, për këtë monopol të listës serbe, kujt